Ish-diplomati serb Zoran Milivojević vlerëson se negociatat e Kosovës dhe Serbis janë ngërç për shkak të vendimeve të njashme të Prishtinës zyrtare dhe se dialogu mund të zhbllokohet vetëm nëse vendosin Washingtoni dhe Brukseli. Përderisa nuk ka vullnet politik dhe veprime konkrete, është e kotë të flitet për çfarëdo lloj dialogu, theksoi Milivojević, i cili e sheh arsyen kyçe te Prishtina, e cila, siç tha ai, nuk jep asnjë sinjal, pra nuk tregon vullnet për vazhdimin e dialogut. Nuk ka negociata sepse pala e Prishtinës zbaton masa që jo vetëm largojnë nga dialogu, por mbyllin mundësim e çdo lloj dialogu. Tani gjithçka varet nga sponsorët e palës prishtinase, nga qendrat e pushtetit në Washington dhe Bruxelles, por dhe ata nuk japin asnjë sinjal se mund të ketë ndonjë zhbllokim. Nuk ka në horizont asnjë masa apo veprim që do të pengonte atë që po bën Albin Kurti, dhe që është dëbimi i Serbisë dhe pogromi popullit serb nga Kosova dhe Metohija. Kjo ende po vazhdon, deklaroi ish diplomati serb. Sipas tij, çështja kryesore që mbetet e hapur është zbatimi i plot i marrëveshjeve të nënshkruara në Bruxelles në vitet 2013 dhe 2015 dhe në kuadër të kësaj formimi bashkësisë së komunave serbe. Megjithatë, sipas Milivojević, kryeministri i Kosovës po përpiqet të pengoj formimin e asociacionit përmes lëvizjeve të njanshme. Kurti i fillon bisedimet me kërkesa maksimale. Ai qëndron i palëkundur në pozicionin se mund të diskutojë vetëm për njohjen e pavarësisë dhe shtetësisë. Insiston në nënshkrimin e marrëveshjes së orit, e cila është e papranueshme për Serbinë, dhe në rrethana të tilla nuk ka si të ketë negociata, pasi duhen dy palë. Për sa i përket Serbisë, ajo është e hapur për dialog, por dialogu nën kupton përmbushjen e obligimeve të marra më parë, vënien në tryezë të asociacionit dhe gjëra të tjera. U shpreh Zoran Milivojević. Analisti Fatmir Sheholi, duke folur në lidhje me përplasjet e qeverisë së Kosovës me partnerët ndërkombëtar, tha se në muajt në vijim pritet një presion shumë i madh ndaj Albin Kurtit, çka mund ta detyrojë qeverinë të shkojë në zgjedhje të parakoshme në vjeshtë. Analisti tha se presioni do të vijë në rritje si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë, dhe kjo për shkak të zgjedhjeve në Parlamentin Evropian në muajin qershor dhe zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara në muajin nëntor. Mund të shkojmë në zgjedhje të përgjithshme në vitin e ardhshëm, por mund të jenë dhe në vjeshtë, pasi presionet do të jenë të hatashme. Presionet do të jenë edhe ndaj Prishtinës dhe ndaj Beogradit zyrtar, edhe ndaj Republikës së Kosovës dhe ndaj Republikës së Serbisë, theksoi Sheholi duke potencuar. Do kemi presione të fuqishme pasi që tani në qershor Bashkimi Evropian hyn në zgjedhje, kurse në nëntor kemi zgjedhjet në Amerikë, edhe të gjitha këto lidhen dhe me çështjen e Republikën tonë. Albin Kurti do të ishte më i lumtur që të mos ketë presione, por presionet do të jenë pranishme dhe mendoj se këto presione do ta sjelli në pikën ku ai dhe mund të na dërgojë në zgjedhje të parakoshme, 4-5 muaj para zgjedhjeve të rregullta. Nuk e di a do t'i përballojë ai këto presione, theksoi Sheholi. Alejandro Estere Perez, analist politik dhe njohës i mirë i zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor, ka analizuar shumë aspekte të dialogut Prishtinë-Beograd. Ai nxori në pa faktin që aktualisht Bashkimi Evropian nuk është një ndërmjetësues i barabart për shkak të dyshes Borrell-Lajçak, që kanë vendosur masa vetëm ndaj Kosovës, dhe theksoi se Serbia e ka Hungarinë mikun më të fortë të mundshëm në Bruksel, ndërsa Vučić dëshiron ta mbajë situatën e pazgjidhur me Kosovën. Në dialog kemi dy përfaqësues nga BE-ja të cilët nuk kanë qenë aq efektiv dhe që në Kosovë shihen shumë armiqësor, pasi vijnë nga dy shtete që nuk e njohin Kosovën. Pra në përgjithësi ka qenë një kombinim i shumë mangësive dhe sfidave që nuk po e bëjnë dialogun të ecë përpara, tha Perez, duke shtuar se Serbia ka disa aleat shumë të mirë brenda Këshillit Evropian. Hungaria nuk do të lejonte kurrë që të miratohen sanksione ekonomike apo masa politike kundër Serbisë, sepse gjithçka që prek Serbinë ndikon politikisht dhe ideologjikisht në Hungari. Pra në këtë kuptim, Kosovës i mungon përkraja mes shteteve antare. Është shumë e trishtueshme të shohësh se ende në fillim të vitit 2024 ka akoma masa të vendosur andaj Kosovës, gjë e cila padyshim nuk po e ndihmon për një zgjidhje të shpejtë.
shpejt të dialogut, apo për një zhvillim të mirë ekonomik, politik dhe social në Kosovë, theksoi analisti politik. Ajo që më vjen në mendje është pabarazia në peshore dhe dallime strukturore që kemi mes Kosovës dhe Serbisë. Pra siç e thash pak më parë, Kosova është pala më e dobët. Pa një marrëveshje, Bashkimi Evropian duhet të heqë sanksionet, por kjo nuk është rruga, nuk është shtys për Kosovën, që të ulet duar kryq në tryezën e bisedimeve. Ky është mendoj shqetësimi kryesor, potencoi Alejandro Estezo Perez. I pyetur nëse ai pret që së shpejti të arrihet një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, potencoi. Nuk shoh stimuj të mjaftueshëm as për Kosovën dhe as për Serbinë. Në rastin e Serbisë nuk është në interesin e saj që të ketë një zgjidhje. Serbia është mirë me situatën aktuale dhe me status quo. Ajo ka një vend në OKB, ka mbrojtjen e Rusisë dhe Kinës në qendrimet ndërkombëtare. Kosova nuk ka asgjë nga këto. Pra strategjia e Serbisë është thjesht të blej kohë, të vazhdojë të bllokojë dhe të ngrihë situatën sa më shumë që të jetë e mundur, derisa ndoshta të ketë një së rrethanash gjeopolitike që do ta lejonin Serbinë të reagojë goja po të bëj lëvizje, gjë që për momentin nuk mendoj se ka gjasa. NATO po krijon një Schengen ushtarak në të gjithë Europën për të lehtësuar lëvizjen e lirë të trupave dhe burimeve të aleancës përtej kufive. Përballë rrezikut të një konflikti të armatosur nga Beogradi dhe Moska në Ballkanin Perëndimor, kështu shkruan njohësi i çështjeve të Ballkanit Jonas Bugajski. Sipas tij, Ballkani po shihet gjithnjë më shumë si strategjikisht i rëndësishëm në konfliktin e rritje me Rusinë dhe se është pjesë e procesit të planifikimit të NATO-s kundër kërcënimit nimeve të reja. Përforcimet e planifikuara të NATO-s në rajon janë pjesë e një përpjekje më të gjerë për të penguar dhe mbrojtur kundër çdo kërcënimi ushtarak nga Rusia dhe vllai i saj i vogël Serbia. Nëse kjo kërkon konflikt ushtarak në rajon, NATO duhet përgatitet për të penguar kërcënimin dhe për të mposhtur forcat e Beogradit, ka deklaruar analisti politik, duke theksuar se pas vitesh mohimi dhe hezitimi, udhëheqja e SBA-s dhe NATO-s më në fund po zgjohen nga kërcënimi i konfliktit të armatosur, që buron nga Beogradi dhe Moska në Ballkanin Perëndimor. Sipas Bugajskit, bllokimi i fundit i Kongresit të SBA-s për ofrimin e më shumë ndihme ushtarake për Ukrainën ka bindur disa anëtarë të NATO-s se duhet përgatiten për një luftë më të drejtpërdrejtë me Rusinë. Ministrat e mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar, të Gjermanisë, Polonisë, Norvegjisë dhe disa aleatëve të tjerë po punojnë për të hartuar plane emergjente për një konflikt në përshkallëzim. Paralajmërimet e tyre tërheqin vëmendjen për faktin se pa Shtetet e Bashkuara, Europa aktualisht është ushtarakisht e papërgatitur dhe e paisur keq. Franca ka filluar të marrë një rol më të fortë udhëheqës dhe presidenti Emmanuel Macron ka njoftuar plane për të vendosur trupa në Ukrainë dhe për të përgatitur për një konflikt me intensitet të lartë në Europë. Vendet të tjera në Europën Qendrore dhe Lindore dhe Skandinavi janë shprehur pro propozimit të Macron. Ballkani po njihet gjithnjë më shumë si strategjikisht i rëndësishëm në konfliktin në rritje me Rusinë dhe është pjesë e procesit të planifikimit të NATO-s kundër kërcënimeve të reja. Ripërtëritja e NATO-s përfshin disa komponentë, duke përfshirë rihapjen zyrtare të bazës ajrore shqiptare të Kuqovës, e cila synon të bëhet një qendër moderne për operacionet ajrore të aleancës në Gadishull. Ajo gjithashtu do të mbështesë logjistikën, operacionet ajrore, stërvitjen dhe do të ushtrojë fuqi në vendet fqinje të NATO-s, si në Kosovë dhe në Bosnjë e Hercegovinë, shkruan analisti i njohur, i cili theksoi se hapi i ardhshëm i NATO-s do të jetë rritja e përhershme e numrit të forcave të saj shumë kongshe në rajon, për të parandaluar përshkallëzimin e ardhshëm nga Beogradi ose provokimet armatosura nga agjentët apo përfaqësuesit e Moskës. Veprimet e organeve kosovare ende paraqesin kërcënim më të madh të sigurisë për Serbinë dhe serbët e Kosovës. Kështu ka thënë drejtori i Agjencisë së Inteligjencës Ushtarake Serbe, General Major Zoran Stojković, duke shtuar se agjencia investon shumë kohë dhe energji në mbledhjen e informacioneve, për atë që ai e quajti faktorin gjithnjë dhe më agresiv shqiptar. Stojković gjithashtu ka pretenduar se edhe pse strukturat e sigurisë Kosovës nuk paraqesin ndonjë sfidë të madhe për ushtrinë serbe, pajisja e vazhdueshme e tyre me armë moderne dhe trajnimi që bëjnë pjesëtarët e këtyre formacioneve tregojnë se ky kërcënim do të jetë prezent në periudhën e ardhshme.
Duke marë parasysh pranin e huajsi dhe përshkallëzimin serios të situatës së sigurisë që nga dëbimi i popullatës serbe në vitin 2004, ne kemi angazhuar burime të konsiderueshme të inteligjencës në këtë zonë. Çdo ditë është gjithnjë dhe më e vështirë për popullatën serbe atje, pasi strategjia baze Prishtinës po ngre vazhdimisht tensione dhe po krijon kushte për një Kosovë etnikisht të pastër, gjë që Republika e Serbisë nuk do ta lejojë kurrë, ka thënë kryespiuni i ushtrisë serbe. Stojković gjithashtu ka pretenduar se nuk ka vend në shërbimin e tij për njerëzit që sipas fjalëve të tij nuk e mbajnë Kosovën dhe Metohinë në zemër, dhe që nuk jetojnë për ditën kur tre ngjyrsh i serb do të valvitet në ditër krainën jugore serbe. Në një konferencë për media, i deleguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka pranuar se SBA-t kanë probleme në komunikim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin, dhe sipas tij nuk janë vetëm amerikanët, por dhe pjesa tjetër e botës perëndimore. Këtë problem Kosova e ka dhe me Bashkimin Evropian, me NATO-n, me Britaninë e Madhe, por dhe me partnerë të tjerë, me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kemi patur një partneritet shumë të afërt me Kosovën në të kaluar, por ne duam ta kemi këtë lidhje edhe tani si dikur, ka deklaruar emisari amerikan. I pyetur pse ende nuk është dërguar draft statuti i asociacionit për shqyrtim në gjykatën kushtetuese, Escobar ka potencuar se në këtë fazë është e vështirë të kuptohet arsyeja. Ne inkurajojmë Kosovën të ecë përpara. Asociacioni nuk do të jetë një republikë serbska apo shtet brenda shtetit. Nuk ka asgjë në statut që lejon një autoritet ekzekutiv apo fuqi ekzekutive. Kemi dëgjuar shumë arsye se drafti s'është dërguar në kushtetuese. Tani duhet ecur përpara. Ne i refuzojmë të gjitha justifikimet, ka theksuar Escobar. Top diplomati amerikan gjithashtu ndër të tjera ka potencuar se me formimin e asociacionit do të zgjidhej edhe çështja e valutës shtetërore serbe dhe u shpreh se rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës ishte vendim katastrofal, pasi krijoi kaos në ekonominë e vendit. I pyetur për pasojat e mundshme ndaj Kosovës dhe Serbisë për mos zbatim të marrëveshjes së Brukselit dhe Ohrit, Escobar ka përmendur ngadalësimin në rrugën e integrimeve europiane. Vučić e filloi fjalimin e tij të madh para përkrahësve në Beograd, duke folur për pogromin e organizuar nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti kundër jetesës së serbëve në veritë Kosovës, si dhe për presionet e tmerrshme dhe sulmet ndaj Serbisë prej komunitetit ndërkombëtar. Gjatë gjithë vitit kaluar kemi patur probleme të panumërta për shkak të pogromit të organizuar nga Kurti kundër jetesës serbe në Kosovë dhe persekutimit të popullatës serbe në Kosovë dhe Metohi. Ne gjithashtu patëm presion të tmerrshëm nga Perëndimi. Nuk është rastësi që sulmet rreth politikës sonë të jashtme u shumë fishuan, u përshpejtuan dhe u ndërlikuan. Na than i vendosni sanksione Rusisë, distanconi nga miqësia me Kinën dhe bëni gjithçka që kërkojmë nga ju, por ne rezistuam dhe fituam, deklaroi Aleksandar Vučić. Presidenti serb më pas shtoi se të njëjtët ata së bashku me miqtë e tyre të huaj futën në Parlamentin Evropian një rezolut turpi dhe sipas tyre Vučić është fajtor për paregullësitë e vrejtura në zgjedhjet e përgjithshme dhe lokale, duke theksuar se ata urrejnë Serbinë dhe duan të shfuqizojnë shtetin ton. Në një episod tjetër të diskreditimit të rezolutës së Parlamentit Evropian, e cila kërkon një hetim ndërkombëtar për paregullësitë e regjistruara gjatë zgjedhjeve të dhjetorit, presidenti Vučić pa një mundësi për t'i atribuar si gjithmonë urrejtjen ndaj Serbisë atyre që folën për paregullësitë. Serbët sot janë të kërcënuar, duhet i ndihmojmë ata që jetojnë në Kosovë dhe kudo tjetër, theksoi Vučić duke thënë se prej kohësh ka pyetur veten se cili është problemi dhe pse këta njerëz sulmojnë Serbinë prej kaq shumë vitesh.